është bashkuar edhe videokunora, mirë se erdhe nga Amerika në Tiranë në shi shtëpie direkt. Mirë se ju gjeta, direkt. Ja, ku jemi për të folur për këtë studimin që Vida po e nis me ty, me qënë se sa ke ardhur edhe ndoshta dëshiron të shprehesh lirshëm. Ma lirshëm, pa. A stresohen gratë vërtet kur burrat rinë të relaksuar në divan? Kështu thot studimi, ë? Kështu thot studimi, nuk është përshtypja jonë. Normalisht ato punë që bëjnë burrat jashtë, ndoshta disa burra kanë punë më shumë se sa gratë jashtë ose punë më të rëndë. Kur vjen të shtëpia dhe rahatohet atë për pikë klizetit, stresosh të vjen natin, më thon drejtën. Se thon ta japë një dorë të paktën. Jo, po unë kam qenë punët i kishan të shtëpia, se punë të shtëpisë tonat nuk quhen punë. Në gra shtëpiake. Në shtëpie, ja, të punë ke. Kurse unë jam lodhë gjithë ditën edhe rahatohet atë për smari, në qoftë të t'ja dha një dorë fëmisë, ose një më të vogël, mu më banë me nerva, sinqerisht, shumë mirë më banë me nerva. Kështu që punët e shtëpisë nuk duhet të llogariten si punë të lehta të zakonshme, sepse është impenjim gjithashtu. Për menimin tim është punë tona janë më të vështira se punët e burrave që bëjnë për jashtë. Punët e shtëpisë thua? Punët e shtëpisë. Se ke këtë ide? Normalisht rrotullohesh aty gjithë ditën e ditës, se bën një herë të bash 2 herë, të bash 3 herë. Më shumë prej stresit që Se do bosh 3 herë kurse ke burrin gjithë ditën. Sidomos për grama. Se vete po vete rregullo. Duhet shtuar një gjë që the burrat vinë të lodhur nga puna, tani gratë thuajse gjitha punojnë, nuk është se i thjesht qëndrojnë në shtëpi. Gratë edhe punojnë, por në rastin më të thjeshtë, në profesion, por edhe bëjnë punë shtëpie. Zakonisht burrat justifikohen se unë për shembull kam kënë ditën për jashtë, ti këtë punë ke, puna jote kjo është, tani unë du me pushu, me rahatu, a normalisht nuk është se lodhet shumë me t'alla një dorë, nuk është se në lodhje e madhe me t'alla një dorë. Po ka i problem me ju. E para, ju, po ju neti perdja shtremët, ju ka ik truni, keni menit e perdja. Unë thash, pak ma jetash për grama njake, për dista grama njake. Ypin zbresit, 8 herë karrige, qotin karrige. Jo, se mund shqetson që së rrugica, tapetit nuk është drejt. Qëse vje burri shpi, a do të qetsohet këj burri të rrit të puthi grunë, të rrit me grunë, të shioj grunë. Burri shpi shqetsohet duke një mu grunë, së në këshu me nej. Nuk ka ma bukur se me një mu grunë. Vin nga puna, në veç të qetsohet të rrit me grunë shpi, të rrit shofi grunë të po punët, bëjnë e punë. Mu që me një mu, pa, mu që me një mu. Ka është e nevojshme. Kam përshtypjen se ti jeni më në grunë tane. Unë pa tjetër, për nuk diskutohet. Pra. Burë si më nuk ka i punë kisha unë, po përthem për... Jo, disa burra që donë burra, donë me shumë rëha. Këtu që ndronë probleme. Se unë jam burë, se unë bajnë punë t'jashtë, punë të shtëpisë janë grusë. Unë mendoj që kjo është për shtëpjet e vjetër, nuk mendoj që sot janë të gjithë kështu. Jo, nuk janë të gjithë, po ka, pra. Ka sa dush. Që trajtimin në fakt të punëve të shtëpisë e quajmë si diçka shumë të lehtë edhe as pak stresuese, kjo është një mesatare e përgjithshme, e zakonshme. Dhe nga ana tjetër ka studime, nëse ndalemi përsëri në studime, që thuhet se punët e shtëpisë ose një grua që është shtëpiake, që kujdeset për fëmijët dhe për shtëpinë, është më e stresuar, dyfish më e stresuar se një që punon. Kjo nuk është thjesht e stresuar në anë emocionale, në anë fizike lodhje më tepër, edhe unë mendoj që mos më marrin për keq edhe meshkujt, po cili i duan dhe respekton femrën cili kanë për krah, patjetër që edhe të vlerëson, edhe të jepën mbështetje, siç në anë fizike, emocionale, të gjithë aspektet, sepse kjo jo një punë. Kjo është hajde ndaje, babysitter, pastruse, guzhiniere, janë shumë punë për shqirës, që ti nuk merr rok, merr vetë dashuri patjetër nga mitën. Por ti nuk është se i paguash për këtë gjë, kështu që mendoj është ulje edhe femrës të thuash që ti nuk bën asgjë, që ke bërë gjatë ditës që është shprehur. Mendoj që nuk është normale që qëndroj. Paktën ato mendoj që nëse zonjat e zgjidhen kjo situatë, janë në rregull me vetë, do të thonë e pëlqen këto jetë. Sot në 2025-ën, që jemi në fund, janë shumë kollaj lehtësisht të zgjidhshme gjërat. Mund të rri burri në shtëpi me karamoj, le të shkoj gruaja dhe të sjellit të njëjtat të ardhura që sjell burri në shtëpi. Dhe s'ka asgjë këtu. S'ka asgjë të keqe. Po ndërkohë prapë jam i sigurt që nëse gruaja do vije lodhur, do rri atje dhe burri ka nejt me karamoj, nuk do stresohet burri, pse po shef gruan që rri në kravat. Ti je sigurt. Po, edhe nuk ka se të stresohet dhe sepse është mendja e femrës e tillë që nuk e duron dot në mënyrë absolute, ta shohë që të rritë qetësi mashkulli. Pavarësisht është lodh, s'është lodh, ka punu, s'ka punu. Kam përshtypjen argjohet dhe burrat kur zonjat lodhë gjatë ditës, edhe nuk marrin ndihmë nga mashkulli mbas dite. Prandaj mund të jetë stresuar se nuk e shoh arsyeshëm pse do të jetë. Unë për shembull kur bashortën tim të jetë se të dy punojmë, edhe mbajmë dhe shtëpi. Po kur ta shoh që ulur, unë beles kam dëshirë që ta bëj që të shplotet dhe bashortë, se jemi njerëz. Po e duam, siç më dua bashortë, edhe unë po e dua,
mua nuk kam se stresoj që ai përri. Biles ne kemi rënë dakord që nuk e ham truri me garush, të ham me një lugët të vogël. Kështu që të mos qatrut, a jemi marrë të jemi të lumtur. Apo Shpa, gjithsesi e ma pa ngrënë nuk e lë. E lugë të vogël, për Sasi më të vogël. kështu që gjithsesi do e kricim njëri tjetrin po në një tani pikë. duhet mos ketë jeta shumë boring, tani duhet edhe ta Pak spicy me këtë formë. patjetër. Se mendoni që po s'bët ju gërvër, bëhet boring jetë. Patjetër. Atje mund Po të pra themi që ndaj na kanë zgjidhneve tani E se kuptoj. punët e shtëpisë janë momente që mund të fusin një çik në sherme në çift, janë momente që të shtohen ato konfliktet. Edhe burrat nuk e di në rastin tuaj, por nëse është shtëpia pa u pastruar dhe gruaja ka momentin e saj për qëndruar, mbas mund të jetë ngarkuar, besoj direkt drejtohen te gruaja. I thonë që shiko, çfarë ke bërë, se më bër punët, a ndodh kjo situatë? Jo. Mu nuk se kam problem fare. Unë për veten time, se e di, i bën kur i bën. Apo s'është bërë dreka, s'është bërë darka. S'ka probleme, sot merrem telefon, s'është bot dreka, bot telefon, vinë ta sjellin drekën në shtëpi. Pse që ka ndonjë stres, ka që modh ky? S'ke bë, ka Tani ne nuk po bilet flasim pas- për Cilat janë Nuk flasim për faktorët, çifte që kanë eksakt, të mos po, Para që të në qesh, fakt ti- do Se të jo ti- gjithë kush e ka telefonit. këtë mund, ka dhe garë fshat që nuk vjen dreka në shtëpi, Po po më do të me ba vetë. unë po flas për veten time. po do që Ti ka po. ka Çfarë bëj, unë bashkë, kam lind ka do Tiranë, që si ka ta bërë? gatuj Po pra, po vetë. ne Unë nuk gatuj vetë, unë di me Ne nuk gatu. përfaqësojmë njerëzit që linin në Tiranë, po Unë se për po veten flasim për time- njerëz që linin në Dukagjin. Po unë di me gatu Po për ku i veten. vjen buka në Dukagjin aty, i vjen burri në shtëpi, do bukën gati aty. Po aty duke që nuk besoj se ne mërzitet shumë gruaja aty duke që se është mësua jo gruaja që ta shohim divan. Edhe- Atë më duke gjin. Edhe mërziten, edhe Apo mërziten. ja Po thonë dite e po la nuk e vjerë thënë, muj. ndoshta. Ne po flasim për këto gratë që flasim për ditë, se ajo duke gjin. Ne merr një picë aty, ai merr diçka, ne po flas për gratë që punojnë gjithë ditën e gjatë. Plus që punojnë edhe në shtëpi, bëjnë punë të shtëpisë, po dalin punojnë edhe tokën. Ka diferencim thua një Nuk grua e që lloj jeton pune. në një fshat Si që nuk nuk ka është në mes të diferencim? qytetit, Po sa i normal përket që edhe ka. kësaj Normal dallimit që punëve jeta të në fshat është shtëpisë. e vështirë. Në fshat bë punë dhe punë e burrit. Ban punë edhe punë e fshat burrit bën dhe punë e edhe veta. punët e burrit. Është jeta më e vështirë, në kushtet më të vështira. Edhe sot Unë që jemi fiks para në një fund të kohë isha 2025. koncert në Vermash. U bë një fest atje dhe isha koncert atje. Dhe thash, mendova që do bante një restorant, kjo fest fetare që festohet në krahinat e Vermoshit anej. Me qëra fjallet i Prishnes, se janë shumë zotni atje. Faleminderit. Edhe Përshëndetje. tash i thash, ku shkova, thënë jo, është fest krahinore, që e feston zona Lpushës dhe Morisit anej. Edhe ne kanë meq shumë pak njerëz, se desha me dalë të punë të burrave, kështu që duro pak. Duroja mund duroja. Vita. Duroja, që që merë dhe i radha. Edhe thash, ku shkova, tha jo, ne bëjmë fiste jonë, për gjithë, se kanë ngellë shumë pak në fshat, mund të kishin ngelli 100 vetë, 120 vetë, se kanë ikë njerëz. Edhe për hir të kësaj feste, e bëjmë në djemë gjela i fisti atyre atje, sponsorizojnë për njerëzit e fshatit. Bajnë fërliqe, kështu në bagti, kështu gjanash, edhe thashën ma jep një llom sa dveshëm, e kupton, thonë, mendova që dihet një restorant, aty ishte një ambient në shtëpi, ja rreduar bukur për jashta, njerëzit e fshatit e di, edhe më futon në një llom aty me u rregullu, edhe vjen gruaja e shtëpisë, zoja e shtëpisë. E shë, po ti thash nuk e vesh akoma, ku kam kohë mu veshon më? Ta kur të fillojnë, jo, thanë që është më delifje kohë mu ba mu. Kam pjek mishin, ta. Kam bota në punë, jo, kam një mu punëtorve, kam shku atje, kam shku këtu, kam shku atje, ishte e rënume shkreta. Ajo ishte primër me qahallin, dhe kështu thanë e kam për ditë, tha ne punë të shtëpisë, e punë të toka, se burri shkon atje, ku është një kompani atje, ku punohet, ndërtohet atje një kampinga, një kantier që abohet atje, dhe punë të burrit e kopshtë i bëjmë ne gjitha. Po gjithsesi, pra nuk është një ndarje e punëve, nuk është se njëri qëndron e tjetri punon. Pra nuk është kjo padrejtësi, do thoja unë. Jo, janë të ndërtu me gjanat në atë formë. Krah njëri tjetri. Janë të ndërtu me gjanat. Pra nëse burri vjen i lodhër e këputën, ndoshta e gjanë këtë dhe matë lodhën, po këtë e qunë punë shtëpie. Por nuk e quan, por nuk e llogarit si një lodhje dhe stres. Unë faktikisht më ndihmon, më thanë drejtën, se po thot ma nej full e kesh për burrat, se ma thot këtë gjamë nej. Më ndihmon ai, më shaq, sepse gatun ma mirë sa unë. Edhe gatuan? Po, gatun ma mirë sa unë. Kështu që unë kam rahat, se them, edhe në që se di me e ba një gjë, ma mirë sa ai, tham, jo se ti e ban ma mirë, kupton, i kam ra hiles në këtë pjesë. Për burrin tam nuk kam drejt më ku. Tani është... Po, ka plot burra, po. Unë dhe kam pa për zotën, që vajza nuk se arej me 2 fëmijë, gjithë ditën e ditës, dhe vjen ai prej pune dhe do bëj një dush dhe del atje në garazh, tonë atje, po flas në Amerikë, dhe ja fut cigare, kupton? E shkreta kjo me 2 fëmijë, gjithë ditë që i kanë shku nervat katastrofë, e që du të me i lata 2 fëmijë, me veshë, me i bagate, me qunë gjumë,
burri rahatohet në garazh. Kam pallë kështu rastesh. E kuptoj. Pra ne po flas, nuk po flas për ty, për ato. Po flas për gjithësisht sepse të gjithë llojet e njerëzve janë. Sa në shtëpi, sa të Një ky ose është varianti tjetër i atij që bashkëpunon, po. Kjo është marrëveshje që kanë bërë dy njerëz. Po çon dreçnit. Këtë Kjo doja është të marrëveshje që trajtoja. kanë bërë dy njerëz, janë dy njerëz të cilët kanë vendosur të bashkëjetojnë. Bëjnë fëmijë, të rrisin fëmijë. Kjo është një marrëveshje që e kanë bërë këto dy njerëzit. Që e kanë bërë. Pra, duhet se janë disa gjëra dhe ndara, se gruaja nuk ka për t'rregullu pompën, nuk ka për t'rregullu makinën, nuk ka për t'rregullu poçat, nuk do rregulloj ujërat e zeza, edhe do maj kalamoj tash, ose të ma burri kalamoj dhe t'i bëj gruaja këto punë, se s'ka asnjë problem. Shkoj te mekaniku gruaja, se makinën e do gruaja apo se do. E do ta ketë aty gati, se do ikim punë, që edhe kalamaj dakord. Atë kopshin që do e paguaj, do gruaja? E do gruaja kopshin që ta paguaj. Atë ushqimin që do e blej, që do e gatuj gruaja, a duhet punoj që ta gatuj? Do që të blehet? Po, to kalamoj që të vishën shkollohen bëhen, a duhet punoj në njoni? Që ti bëj këto kalamoj që po ma gruaja? Pra janë disa detyra, mendoj unë që janë të ndara.